Gjukata Elbasanit kalu në fuqi masat e sigurisë pezullim nga ushtrimi i funksioneve publike për gjasht efektive të repartit Shqiponia, të cilët dhanë deklarimet të rreme për detajet e vrasjes së pjerin Gjuvanit dhe plakosin e katër të tjerve. Policët dhe Dion Duraku, Pëllum Bicaku, Erion Bala, Erion Meqia, Donald Dedja dhe Besmir Kadiu, u paracitë në saans pa avokat. Këta të fundit të i paracitën me shkrim argumentat e mbrojtjes me së se nuk mund të ishin aty fizikisht, përshka këtë bojkotit kunder hartës e rejë gjyçore, mbiponojnësit e policisë rëndojnë akuzat e mashtrimit dhe shpërdorimit të të tyres. Me 21 prill të vitit të kaluar pak dit para zgjedhjeve gjasht efektiv dhe dy ishtë zëvën së drejtoret, Albert Nushje Nikolaq Palla, kanë qenë të pranishëm në vend gjarin e vrases e së Gjuvanit, simpatizant aktiv i parti socialiste në degën e Elbasanit. Me kërkes të prokurisë e Elbasanit, gjukata e po këti rethi ka vendosur masën e sigurisë a resë shtëpje për dy ishtë zëvëns dretorët e policisë për shpërdorim dëtyre, ndërko që ka pezulluar nga dëtyra edhe gjasht efektive të forcës o posaq me Shqiponia.